Duke qëndruar përpara një palë Rolls Royce, një Lamborghini dhe një turmë kërcënuese burrash të maskuar, reperi i bandës shqiptare Stealth bën një paralajmërim të frikshëm. "Ne ju vrasim sepse shqiptarët nuk kanë nevojë për arsye," thot ai. "Ata përpiqen të na kapin, por këta shqiptar nuk mund të kapen." Video sfiduese ofron një pasqyrë tronditëse të mafias shqiptare në Britaninë e Madhe. Ajo ishte deri kohët e fundit sekret, por tani ajo është duke shfrytëzuar PR-in online për të rekrutuar më shumë ushtarë rruge. Postimi i imazheve të vetes së tyre me arma automatike, kartmonedha dhe orë Rolex prej ari, anëtarët e bandës së krisur po përpiqen t'i bindin kriminalët nga Shqipëria për të kontrabanduar veten në Mbretërinë e Bashkuar dhe për t'u bashkuar me rrjetin e tyre, thonë ekspertët. Përdoruesit e drogës po fryjnë perandorinë kriminale të shqiptarëve me fitime të mëdha. Kjo perandori kriminale kontrollon tregun britanik prej 5 miliard poundësh kokainë. Investigimi i Daily Mailit për krimin e organizuar shqiptar zbulon se shqiptarët kanë krijuar lidhje të drejtpërdrejta me kartelet brutal të Amerikës Latine, duke ulur çmimin e drogës së klasit të A dhe kanë një kontroll të ngjashëm të shpërndarjes së kokainës në Mbretërinë e Bashkuar. Për herë të parë, shqiptarët përbëjnë numrin më të madh të shtetasve të huaj në burgjet britanike, ku 802 prej tyre janë aty pas hekurave. Të burgosurit e bandave kriminale po përdorin në mënyrë të paligjshme telefonat celular për të bërë video telefonata me njëri tjetrin nga qelitë e tyre dhe pastaj postojnë bisedat e tyre në internet. Qelitë e dy kriminalëve shqiptar që u shfaqën në një video të kohëve të fundit u kontrolluan nga oficerët e burgut javën e kaluar. Vrasësit me pagesë shqiptar në Britani të Madhe kërkojnë nga 15.000 pound deri në 100.000 pound për vrasje. E njohur si mafia shqiptare, gangsterët shqiptar kapën kontrollin e tregut britanik të kokainës rreth 5 vjet më parë, duke u lidhur me kartelet e Amerikës Jugore që i furnizonin me drogë. Kjo rezultoi në rënien e çmimit për një kilogram kokainë të paprerë nga 45.000 në 30.000 pound. Edhe me rënien e çmimit shqiptarët fitojnë shumë. Dyshohet se ata e blejnë 4.000 pound kilogrami në Amerikën Latine. Rrugët kryesore të kokainës në portet e Britanisë së Madhe janë nëpërmjet Rotterdamit në Holland, porti më i madh i Evropës, dhe portit të Belgjikës. Policia e Evropës e ka gjetur pothuajse të pamundur të deportojë në bandat shqiptare, të cilat drejtohen nga një kod i rreptë besnikërie, i njohur si Besa, që do të thotë të mbash premtimin. Ata gjithashtu kanë një reputacion të frikshëm për dhunën, të qeverisur nga kodi i kanunit e drejtë për t'u hakmarrë. Një raport i Fondacionit të Shoqërisë së Hapur për Shqipërinë identifikoi Britaninë së bashku me Belgjikën, Greqinë, Spanjën dhe Italinë si vendet ku veprojnë hitmen profesionistë shqiptar. Pagesa për një vrasje në Britaninë e Madhe shkon nga 15.000 pound deri në një maksimum prej 100 pound, thuhet në raport. Pjesa më e madhe e rrjetit të gjerë kriminal shqiptar vepron në radarin e policisë dhe është e fokusuar në fitime të mëdha. Por Hellbanianz, një bandë e dhunshme e tregtarëve të droguar në Londrën lindore, është një përjashtim i shurdhër. Bazuar në banesat në Barking dhe Dagenham në lindjen e Londrës, shumë nga prindrit e anëtarëve të bandës erdhën në Britani të Madhe në fund të viteve 1990. Formuar në vitin 2002, mënyrat e jetesës kriminale të anëtarëve të bandës Hellbanianz janë glorifikuar nga një grup repi me të njëjtin emër. Videot muzikore të prodhuara në mënyrë profesionale që përshkruajnë që djemtë e rinj që bëjnë para kanë marrë shumë shikime. Videoja për këngën Hood Life e postuar fillimisht 2 vjet më parë në YouTube është parë më shumë se 10.3 milion herë dhe përmban burra të maskuar dhe një grua pak të veshur në kofanon e një Rolls Royce Phantom të bardhë në Barking. Të gjithë shqiptarët mendojnë se ata janë Rambo, të gjithë shqiptarët e mi të vërtetë që lëvizin narko-narko, shton Slith, emri të cilit është Fatjon Dibra, i cili si Selita lindi në Burrel në Shqipërinë veriore. Në një video tjetër e cila është parë 4.3 milion herë nga një publik në 2016-ën, anëtarët e bandës janë treguar duke derdhur shampanjë nga shishet në një rezidencë të rrethuar nga femra që mbajnë vetëm mbathje. "Unë jam duke ndjekur ëndrrat e mia," këndon Dibra. Ndërkohë, fotografitë e postuara në Instagram nga anëtarët e bandës duket se tregojnë një arsenal të frikshëm armësh, citon Daily Mail. Një foto e postuar nëntorin e kaluar tregon një pushkë me municion të rregulluar për të shkruar letrat HB për Hellbanianz. Ekspertët thonë se bosët më të lartë të bandave shqiptare janë të lumtur që Hellbanianz ka një profil kaq të lartë, sepse këto video do të ndihmojnë të bindin më shumë shqiptarë për të shkuar në Mbretërinë e Bashkuar dhe për t'u bashkuar me rrjetin kriminal. Ta tregojnë forcën e tyre përmes muzikës së tyre, tha një burim shqiptar me njohuri për bandën. Është PR kriminal. Muhamet Qazim, një ekspert për bandat në Universitetin Leeds Beckett, tha: Ky stil jetese është një mesazh që të tjerët të thonë, ne jemi të suksesshëm, dhe është gjithashtu një mesazh për rivalët që po bëjmë më shumë para se sa ju. Ata zakonisht kthehen në Shqipëri në numër të madh për një ditëlindje ose një martesë dhe kanë nevojë për të treguar se ata janë të suksesshëm, sukses që matet me sa mund të harxhojnë në një party. Ju pëlluni role, o nga shqipe zone. Zero në rasën mrena se e kapen me pistole. Frima shqipe Gucci si jetan për korridore. I lirit ja hekën lirin, doli jashtë kontrole. Videoja më e fundit e Hellbanianz Kodak u publikua në maj dhe tashmë është parë më shumë se 2.6 milion herë. Titulli i këngës krahason zjarrin e shpejtë të një aparati fotografik të kameras me të shtënat e një arme. Ne qëllojmë më shumë raunde se sa Kodaku merr foto, këndon Dibra. Video fillon me një deklaratë se personat në video nuk pranojnë dhunën e asnjë lloji dhe çka duket aty ka vetëm funksion artistik. Tekstet, megjithatë, përshëndesin tre anëtarë të bandës, Hellbanianz, të njohur si Zero, Gucci dhe Ilir. Zero u burgos për shkak se u kapën duke mbajtur armë, thonë ata. Lironi shqiptarët e mi, Gucci, që jetojnë në sallat e tyre. Liria e Ilirit u hoq, ai doli jashtë kontrollit. Krimi i organizuar shqiptar në Britani mund të gjurmohet në luftrat e përgjakshme të Ballkanit të viteve 1990, që çuan në një rritje të refugjatëve kosovarë që kërkonin azil në Britani. Që nga viti 1998 dhe qindra kriminelë të ashpër shqiptarë filluan të mbrinin, duke pretenduar në mënyrë të rreme që të ishin kosovarë. Ata morën përsipër prostitucionin në Londër, por tentakulat e tyre u përhapën shpejt në trafikimin e drogës dhe trafikimin e njerëzve. Rreth vitit 2014, bosët e tyre pushtuan tregtinë e kokainës të Britanisë, duke krijuar modelin e tyre të ri të biznesit për furnizim, transportim dhe shpërndarjen e drogës. Së shpejti shqiptarët u përfshinë në çdo element të tregtisë. Nga kalimi i drogës në Atlantik, fshehur në arka bananesh, tek tregtarët që shisnin çanta me pluhur në bare dhe klube. Ata u bënë përgjegjës për ta sjellë atë në vend, tha Tony Sager, si kreu i kërcënimit të drogës dhe inteligjencës në Agjencinë Kombëtare të Krimit. Gangsterët shqiptarë që jetojnë mënyrën më të mirë të jetës në Britani gëzojnë statusin e heroit midis të rinjve të pakënaqur në vendin e tyre, ku papunësia e të rinjve është 22%. Në shenjë të rritjes së statutit të tyre si kult në Shqipëri, reperët Hellbanianz performuan para qindra njerëzve në Tiranë, kryeqytetin e Shqipërisë, pak muaj më parë. Pas këngëtarëve ishte një ekran që shfaqte logon e bandës së Hellbanianz, dy pistoleta me dorezë si kokë dragoi. PR-i duket se po funksionon. Një numër i madh i shqiptarëve të rinj po udhëtojnë nëpër Europë në Hollandë, ku ata pastaj përpiqen të kontrabandojnë veten në Britani të Madhe. Shqipëria fitoi të drejtën që qytetarët e saj të udhëtonin pa viza në të ashtuquajturën zonën Schengen, e cila nuk përfshin Britaninë, në vitin 2010. Kjo u lejon shtetasve shqiptarë të udhëtojnë nëpër Evropë në pragun e Britanisë pa asnjë kontroll të pasaportave. Megjithatë, qeveria e Hollandës mori hapin e jashtëzakonshëm të lëshimit të një lutje në Komisionin Evropian për të pezulluar udhëtimin pa viza për shqiptarët. Në një letër të vështirë për komisionin e marrë nga ministria argumentohej se që nga viti 2015, Hollanda kishte përjetuar një rritje të konsiderueshme në veprat penale serioze të lidhura me shtetasit shqiptarë dhe bandat e krimit shqiptar. Një zhvillim tjetër është numri në rritje i imigrantëve të paligjshëm nga Shqipëria, kryesisht të rinj që dëshirojnë të fillojnë një jetë të re në Mbretërinë e Bashkuar, shtohej aty. Por, pavarësisht një paralajmërimi të tillë alarmues, burokratët në Bruksel këtë muaj e hodhën poshtë kërkesën holandeze. Ndërkohë në Britaninë e Madhe, policia po përpiqet të luftojë kundër valës shqiptare të krimit. Në mars autoritetet arrestuan një grua shqiptare 37 vjeçare në lindjen e Londrës. e cila thuhet se ka fshehur qindra aplikime fallco për pasaportë në Mbretërinë e Bashkuar për një rrjet kriminal shqiptar. E dy burra shqiptarë që jetonin në Britani u burgosën muajin e kaluar për një total prej 13 vjetësh dhe 10 muajsh, pasi u kapën me 8.5 kg kokainë dhe 17.000 pound cash. Por mafia shqiptare nuk ka gjasa të lëshojë kontrollin e saj mbi tregtinë e kokainës në Britaninë e Madhe, thot Tony Sagars. Nuk ka arsye për ata që të ikin. Çmimet e kokainës janë të qëndrueshme në Britani të Madhe.